Pas disa sancash të dështuara ditën e sot me gjykata e posaçme apelit nisi rishqyrtimin e dosjes në ngarkim të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Në seancë prokurorët e SPAK-ut këmbgulën për deklarimin fajtor të Tahirit për akuza që lidhin atë me trafikun e drogës dhe grup të strukturuar kriminal. Ata i kërkuan gjykatës dënimi me 12 vite burg, por duke qenë se gjykimi është bërë me procedurë të shkurtuar, i kërkuan që të ulet edhe 1/3 e dënimit duke kërkuar një dënim përfundimtar prej 8 vitesh burg. I njëjti dënim është kërkuar edhe për Jael Çelën. Dërgoj Sajmir Tahiri pretendoi se nuk qëndron asnjë prej akuzave të ngritura kundër tij, duke thënë se nuk ka pasur asnjë kontakt me antarët e grupit të Habilajve. Ish-ministri kërkoi pafajsinë në seancë.